Lixhat e Sarandoporit pak minuta larg Leskovikut janë populluar në fundjavë nga të rinj dhe turistë të shumtë. Ky monument natyre duket se është një nga zonat me potencial të madh turistik në Kolonjë, që po kthehet në destinacion të preferuar për pushuesit shqiptarë dhe jo vetëm. Kemi ardhur nga Tirana për një grup të rinjsh, gjithashtu me disa të rinj nga Korça, gjithashtu edhe operator turistik. Të rinjt shprehen të mahnitur nga pamja dhe thonë se do të kthehen përsëri. Është hera e parë, pasi aksesi në majtë e dimrit është pak më e vështirë, përveç vlerave që dihen, anëra termale me vlerat veçanta, edhe peizazhi edhe po kaloj shumë mirë, ambienti shumë i lezetshëm, burime natyrore, çdo gjë është perfekt. Për drejtorin e agjencisë së zonave të mbrojtura, kjo është një nga zonat me plot vlera turistike dhe kurative. Këtu jemi në monumentin natyrës burime termale të Vronomerit, që ndodhet në brigjet e Vjosës. Janë dy burime të mëdha dhe rreth 40 burime të vegjël me vlera kurative. Përfaqësues nga Ministria e Turizmit pranojnë problematikën e infrastrukturës, por thonë se për ndërhyrjet përgjegjës janë drejtuesit e pushtetit lokal. Në fakt dhe ne kemi të njëjtin shqetësim, mendojmë që do ketë, për momentin Ministria është duke punuar dhe duke marrë masa që të promovoj pika të rëndësisë të tillë turistike, në vazhdim do të shohim mbetet vendimmarrësve për të vendosur për një gjë të tillë. Lixhat e Sarandoporit janë të njohura edhe për faktin se janë vizituar edhe nga vetë Lord Byron.